Shikues të nderuar, skulptori dhe artisti i famshëm Nir Allon do të mbajë një punëturi në Universitetin UBT dhe për më shumë do të flasim me vetë artistin pra Nir Allon dhe me Gazmendi Jupin, i cili është artist edhe sot në rastin e sotshëm do të na ndihmoj pra edhe në përkthimin. Ja kemi ndru profesionin i bie. Përkohësisht. Nir Allon është një artist që jeton dhe vepron në Hamburg. Po një dhe kështë të ligjerues që me një eksperiencë 20 vjetë. Kemi ftu në UBT për me marrë pjesë një kolaborim me pas një bashkëpunim me fakultetin Design Factory në Hamburg. Mirë po është edhe një dhuratë prej Nirit, një instalacion që ka vënë. Atëherë, punëtoria është quajtur ose quhet çfarë vendi mrekullueshëm, potenciali artistik i mbetjeve. Ka të bëjë me këto që i gjejmë gjithandej apo? Pak a shumë me riciklimin një ndërlidhje apo? So the question is talk about your concept in terms of the title of the work and everyday materials that you use. Okay, first, sorry that I'm not speaking Albanian, but it's nice that I have my translator here. Generally, my concept is that I'm trying to create artwork out of things that I found in the streets. So whatever people throw away or give away, I'm using as my artwork. The main concept of doing in the installation in the UBT right now, in the faculty, was to use the leftovers in UBT to create a situation relating to my feelings to the place. So it's a new place, so it's a wonderful place, new place in Kosovo. So I just titled it, What a Wonderful Place. And it goes in some kind of a contradiction to the objects themselves, because the objects are the things that you throw away to the garbage. And the main idea is to create for the people there a situation in which they say, oh, what is it? What a phenomenon. Gazmend apo e bën detyrën? Po. Praktika një gjithmonë fokusohet senet të përditshme, senet të gjitha në për rrugë. Pra, nuk thujmë me turina, se si janë bën turina. Janë material të riciklimit. Në këtë rast kemi pas material riciklimit ka ana UBT-s, karrikat që i përdor më herët, edhe kemi ndomi në vend caktuar nga ana objektit dhe njëri ka shfrytzuar për instalacion. Për njërin shumë rëndësi puna e Kosovës, se nana i ka lind Kosovë. Ka një histori shumë emocionale. Është hebrej me origjinë ilja. Është hebrej me origjinë, po. Sa i përket punës që ka kriju për UBT-n, është formuar një lloj që me pas një farë interaktivitet edhe me studentat. Pra me pas një dëshmëri të jetës përditshme, objekteve, si sa duhet të përmenden edhe në ligjëratën e tina. Po, e përmendte se kemi lexuar që edhe nëna ti ka lindur në Kosovë dhe ka një lidhshmëri, me siguri si fëmijë ka ndëgjuar për tregimet e saj që i ka përjetuar edhe këto, por përshtypjet e tij duken të jenë të mira. Ndoshta për shkak se ka dëgjuar më herët për Kosovën apo ndoshta njerëzit miqësia e tyre këtu po e bën që të ketë një lidhshmëri më të madhe. Right, faleminderit. The question is your relationship with Kosovo is from your background, from your mother, the storytelling. So is that the connection on your practice in terms of materials? And I'm thinking in memories, trying to adopt the question. It's always like this, of course. Well, when I grew up in Israel, my grandfather always told me about the house that they had in Pristina and how it was, where it was located and what kind of furnitures they had. Some of it was a fantasy. Some of them stays as a fantasy in my memory. Yeah. So I'm just taking it and building with it stories that I'm telling myself and my public about my relations to my origin. So I'm trying somehow to locate myself in the places where I am, and Pristina and Kosovo is part of my heritage, part of my family. Yeah. Po e shohim këto instalacione, këto fotografi janë instalacione që janë realizuar këto ditë në Prishtinë, po. Po. Diku në kampusin e UBT-s në Lipjan. Janë mbetje që keni gjetë gjithandej, diku që kishin mujt me përfunduar në për deponi diku. Po, zakonisht për riciklim. Në këtë rast kemi zgjedhur diku përmi 300 karrika, që nuk janë funksionale, që nuk unë më përdor. Dhe bon dy instalacione janë jashtë objektit, edhe është një dy mbrana. Tash ndërkohë kjo ndryshon natën se ka ndryshim. Instalon edhe dritat. E ka efektin tjetër. Efekti tjetër në aspektin që hija është objekti. Atër objektin në formë hupët,
Mi po hija funksionon. I ka dy role, natën edhe ditën. Ka një farë jetë. Kur duket më bukur natën e ditën? Natën hallo se kemi po, po besoj që sonde do ta shohim. So we ask you the question of installation. The night is going to have a different function because of the light. So the shadow will play the role of daytime, yeah. Kjo është bërë në bashkëpunim me studenta, po studentët kanë asistuar. Studentët kanë ndihmuar për projektin, po, mirë po do të angazhohen më shumë ka ana ligjëratës prej sodit dhe do fillojnë bashkëpunimet me Design Factory. A ka ndonjë domethënie pas kësaj, do thotë kariket që i keni marrë edhe i keni përdorur në këtë formë, çfarë keni dashur të prezantoni me këtë? What is the idea behind it in terms of chairs in this case? Because we used the materials that was put on aside for recycling. But we give them a use, well, you give them a use for installation. In any case, when I'm working with found object, I'm working with object that belongs to the human body. Because I prefer that people will react to my installations not just with the eyes, but also with the body memory, how you sit, how you stand, what you feel. And when you're taking chairs, immediately when you see a chair, you say, I would like to sit. And when this chair is destroyed, you think to yourself, oh, how can I sit or what can I do with it? So this body-physical relation is really important. Especially in this case, especially in a faculty in which people come, sits near a table and do their homework or whatever, I thought to myself, why not reflect to the situation that you are in a location located to work, actually. Funksioni I karrikëve është jetës tonë përditshme, sidomos këtë rast është institucioni, kolegji, ku përdoren çdo është objekt I përditshëm në formës trupit. Ne koncentrojmë funksionin, diçka ekzistuese që një si objekt e merr në kaos. Në këtë rast unë them kaos, po mos një kaos I organizuar. Atëherë Si që është edhe Kosova. Po, nice. Kosova është This chaos. I understood. Which is not true. It's not a chaos in Kosovo. It's organized chaos. Organized, I'm telling you, it's organized. It's organized. Kemi me pyet në fund për përshtypje se pas kanë një përshtypje shumë mirë. Fokas? Edhe mandej që kjo është gjithmonë praktika, jetës tonë përditshme dhe si objekt na gjithmonë e njohëm se çka është. Mirë, po kur I ndrohet funksioni, atëherë nuk është funksionale. Mirë, po në këtë rast edhe në praktikën e njërit arti nuk është funksional. Mirë, po përdorën objektet që kanë qenë funksionale. Në fakt, po dolim të kjo, po e vazhdoj atë që e tha Delfina për rastin konkret, për instalacionin konkret. Po a ka një mesazh që Nili mundohet me përçu të njerëzit e ata që e shohin veprën e tij, që në kuptimin asaj që me këto mbetjet, me këto gjëra që ne I gjuajmë, ky krijon një art. A ka diçka mbrapa kësaj? Një mesazh që mundohet ta përçoj? Is there anything more on your installation in terms of found objects? Is a message with the viewers? Like kind of direct message, rather than we know your practice? Well, there is no direct message in the way where you gave a slogan. Yeah? There is the title, there is what you see, there is what you feel. And in between, each and every one of the people who are watching it should have a feeling and interpretation. I can't control all interpretations that exist, but I can put some kind of a range of interpretation. And in the range of interpretation, I prefer that people will look at things with a lot of humor and to smile a little bit, not to be all the time serious. Although there is something serious about it. I think that the history of Kosovo and Pristina is not always nice, and I refer also to this. My family had to fly away, to run away from Pristina in the Second World War. And a lot of people had to move Pristina and Kosovo during the conflict here. So it's one eye which is crying and one eye which is smiling and saying, look at this beautiful place. Look at the bright side. Always. So, nga ona praktikës tina, që folëm herët, përveç që është koncept edhe titulli I veprës, nuk është domethënie direkte për shikuesin me kuptuar të parën. Mirë po e ngacmon një falloj humori, e cila është pse. Mi po gjithmonë të shikuesit e nga ana praktikës njërit është arsye që nasha dush me lexu pak për veprën me kuptu.
Nuk është interpretim direkt, si që shohim për shembull për marrë këtë rast, jo për kthyimin e njërit, e shohim një pikturë dhe kuptojmë është pikturë. Jo, unë më shumë, se u keq kuptuar duket, më shumë e kisha te mesazhi që ky don ta përçoj me ato mbetjet e ricikluara, jo vetëm për mes karikës, me çato që gjen edhe krijon një vepër arti. Është mesazhi që hajde ta ruajmë botën se bota është në rrezik prej mbetjeve dhe këtyre këto mbetje ne mund të shfrytëzojmë për diçka të mirë. Unë këtë rast më përgjegjës për njërin, po se nuk është mesazhi për me pështu botën. Mesazhi është ka eksperjenca personale. Historia që ka kallë gjyshe gjatë eksperiencën që kanë qenë në Kosovë. Memoria që i ka shpëndaj, që kanë pas shtëpia interiere, që kanë pas karika, dhe që ashtu ka linë praktika njërit për ditës parë. Mirë po veç ashtu tu eskaluar pas eksperiencës, vendet ku instalon dhe shfrytëzon të kohën mobilet, senet e gjeta në qartë. Shumë qartë. Që kjo më duket ka qenë në Kosovë, mos ka bofsha në Tetris. Mirë. Gazment, deri me sa do t'jetë punëtoria hapur në UBT 20 sa mars? Punëtoria është, tokë është nesër, sot është nora 12:45, kështë instalacioni është i përgjithshëm. Çfarë do t'kenë mundësi, të thotë studentët e UBT-s shohin apo? Ja dhe mund të vinë edhe të tjere që s'janë. Absolutisht, po. Mundësit janë shumë. Shfrytëzimi i materialeve, shfrytëzimi i konceptit, relacioni mes publikut dhe hapësinës me vepër të artit. Që kjo është një mesazh kryesore që na do ta zhvillojmë si praktikë në ligjërat. Gaz, mund është me pyet Nilin, ideja për shembull për një vepër arti, ta zëm në rastin konkret kur vjen Kosovë ose nesër kur shkon në një vend tjetër. Shkojnë me një koncept, thotë këtë koncept do ta realizoj kur shkojnë në Kosovë, apo varësisht çka gjen aty për atyre mbetjeve e krijon një vepër arti. That's a good question. Right. So because we talked about it a lot. All questions are good questions. Edhe unë mendoj ashtu. Absolutely. So this is very interesting. Because we talked about it yesterday. You come with the ants in your pockets, and you do things from nothing. So the question is, do you come ahead with an idea, or you just react what you see? This is really a tricky question because I don't know. Sometimes I walk into the street, I see something, and say, "Oh, this is a good idea for me." Sometimes I think to myself, why I found it as a good idea? Because I'm in the mood to find it as a good idea, or because it's a good object that reflects my mood. Especially here, I came with no idea. I came with images that guys sent me and said, those are the places and those are the objects. Now do something. And I came and I said, I would like to play here. And the play, part of playing, is part of the concept. To be free to get the reaction. Part of the installation that is right now we installed belongs also to the students, because there were students that asked us to join and to help us. So they decided actually how it will be, part of it. Part of it is physical. Physical means that there are physical limitations and it's not working differently, so I can't control it. So it is a tricky question, I don't know how to answer it. Pra, sa përket konceptit, nuk ka koncept, nuk ka ide. Zakonisht funksionon se janë të përditshme që shihen. Se është një objekt, gjithmonë i mundohet një përshtat ai përket praktikës tina. Mund me zgjedh për shembull një ekspozitë që ka më vonë. Në këtë rastin tonë, unë i kam dërgu fotografi, çka kena. Edhe hapësinat e mundshme që i mund të shfrytëzu. Edhe nuk ka pas koncept deri në momentin e fundit. Por roli i veprës ka qenë më shumë instante për instalim. Që ka marrë forum masanej, ka qenë edhe punë angazhimi studentave, që ka pas një farë influencë dhe kanë mja 40% për ndryshimin e formën, që ka pas qef me instalu në hapsin. Dhe gjithmonë që e roli kryesor, që ka du të bëmë masanej, që nuk është përgjegje, që nuk eksiston. Përsa i përket UBT-s dhe sjelljes së artistit Nira Allon këtu, çfarë do të përfitojnë ata? A mund na tregosh konkret? Sot do të shkruhet marrëveshje përmes Design Factory dhe UBT-s, ku do të kena një exchange me profesorët dhe studentat. Kështu studentat e dizajnit të grum mundën me shku me pas një semestër në Design Factory, për me mësu për shembull praktikën e product design, interior design, artin, dizajnin grafik. Po ashtu edhe ka fundi vitit do ta kemi edhe një program të ri me Arts and Digital Media, që është bachelor, që do të fillojmë një marrëveshje pak më të madhe sa përket volumit studentave. Për Nilin, e rezistojnë kohës këto vepra që i krijon nga këto mbetje që i gjen, ta zëmë edhe veprat e Nilit, sot ku mund t'i takojnë, ku mund t'i gjejmë, në cilat vende? Me që është artist që udhëton edhe krijon gjithandej. Your works, what can be seen and when can be actually documented and how?
my works exist when I have an exhibition. My works exist when I have a room to show it. Some of them are existing in collections of museum or private collections. Some of them existing by just because they are in documentation. And when I don't have an exhibition and I don't need to show, so I'm a lazy person. I stay in bed and doing nothing. You're an artist. It's not because I'm an artist, because I'm a lazy person. I prefer not to work. I have no chance. So mainly it's in collection. Those are the places that you can see them if they are presenting the collections. Because installation is hard thing or methods to show at home or something like this. For each and every installation, I'm doing also drawings and sketches while working in order to understand for myself what I'm doing. To document. And those documentation are staying with my position, with people who are buying them, and galleries and so on. So, veprat e tina mund më pa zakonisht kur janë vendosur në hapësinë, po problemi me instalacione është që është problem si për shembull me marrë një medium pikturës së skulpturës në format më të vogël, është problem me pas një pjesë koleksionit. Si e koleksionar atë është tjetër rast. Mi për në rastin e njërit, sa e përket dokumentacionit, janë galeria që reprezentojnë. Mirë po ashtu e praktikon edhe mediumin e vëzatimit, që njëtën kohë dokumentohet paralel me instalacionet, që mund me konë fizikisht ma e afërt edhe për publikon. Zakonisht dokumentohet për galerijeve ose për kuratorëve që e bajnë pjesë në ekspozit të atë njëre. Për zotrin Nir Allon, këti si artist i bën përshtypje gjësendet që ndodhen brenda një objekti. Po të qëndronte më gjatë në studion tonë, me siguri se do të gjente diçka kreative, apo? Në një të një ide kisha të pi. Qa do të mund të krijon të nga këtu gjëra që i kemi këtu, për shembull, prapa kamerave? Right, so the question is the one we talk when we enter the studio. So I told him, like, this is your installation, just need some chairs. So what would you do here? Nice. I don't know if the camera can see it, but I think that there are wonderful chairs and armchairs and tables and whatever we sit on. If you will give me 1 hour, I can install here a huge installation. So you need more time, right? I just need to play with the things, and I think that if you will go out and I will stay here, after 1 hour you will come and see what exists. If the camera will work, you will see that actually I'm talking to the furnitures and I'm telling the furnitures what to do, how they should react, so they like people for me. And it will be like a lunatic house when I'm talking to furnitures. So, but I can do a lot of here. Just give me the place, and then I will go to drink coffee and to enjoy the na voni shumë kurreshtar, me pa çat kish mujt me kriju për një orë pak a shumë, po deri atëherë pak a shumë përfundon edhe emisioni. Po gas për për instalacionin se na bisedum kur herëm edhe pash interierin, ai thash njërit, thash çfarë ne do me kriju diçka. Po nga përgjigjen për pyetjen tonë tha që është bisedu pas ka mobile që ka shumë karakter. Zakonisht ta po bisedoj me mobile, çka po doja me bë, ka një farë dialogu që është pak absurd. Mi po nëse jep një orë, besoj që mund me kriju një instalacion shumë interesant që kish mund të bëni përgjithshëm. Me konë edhe pjesë në ashta interierit. Edhe kishim mujt po me shfrytëzuar. Edhe mënyra tjetër se si bisedon ndonjëherë me objektet që ndodhen në brenda shtëpisë apo ndonjë objekti tjetër. Bisedon apo si është kështu? Bisedon korelacion interesant me ta. Ndonjëherë nëse shikon dikush mund duket si një shtëpi e çmendurve apo lunatics. Çfarë dimensione, si me thënë, kanë veprat e Nirit, se i pas kanë thënë ja 2 herë Nili, më duket, janë të vepër. Po, çfarë dimensione kanë, për shembull, cila është dimensioni më i vogël i një vepre që e ka kriju edhe dimensioni më i madh? Kjo këtu duket prej të mëdhave, kam përshtypjen. Dimensions of the installation, which one was the smallest one and which one was the largest one? And the one in UBT in the front of the building, I think is 3.5 meters wide. Something like this. And I think 3.2 is width. Well, I already had a 400 square meter installation, and I had also objects that are small. I think that the Goethe Institute has in their collection an installation not bigger than this cup. So
but it's always connected to the human body. So it's always connected to my size. It's not imaginative, it's something physical in which you can react. Some objects you can just look at and reflect to yourself, and some object or installation you are going into them. I think that the installation that we do right now in UBT is one of the middle sizes installation that I did. Yeah. Instalacione më të mëdha që ka pas deri në 400 metra katror hapësinë për të shfrytzuar instalacion. Në Ghetto Institute që është një kambleni vepërtina, është formati soi gotës. Po. Ne po njëjtën kohë prapë po kthehemi te praktika e human body, trupit njerit, dhe reagimit që ka nevojë. Mi po është e kundërta praktikën e tina. Dhe gjithmonë formati nuk ekziston i caktuar në fillim, ai ndryshon. Flasim pak për përshtypjet e tij lidhur me studentët dhe në përgjithësi me popullin e Kosovës, sepse shohim që ka një mendim pozitiv për ne. Deri tash. Deri tash, po. What was this? Your impression with students and you visiting Kosovo? It's not the first time, it's the third time, I think? Third time. This is the third time. What's your first impression? Yeah, it's not much change apart from architecture that changed massively. Well, I'm not a politician, so I'm allowed to say what I think. Yeah, of course. It's interesting to be in Pristina because you need to think where you're going. You need to think what you see. Nothing stays straight, in my position. Yeah? All sign roads are a little bit aside. All the buildings are having some kind of an extra things on them. New buildings, suddenly you have on top of it some kind of a installation or whatever. Yeah. So I'm really awake while I'm here. There are places in the world when you're walking and you can slip there. Nothing will happen. You can cross the street slipping and nothing will happen. So my impression is that, yeah. So my impression is that it's a very vivid place. It's a place that forces you to think where you are doing, what you're doing, and how you're doing it. And for me, it's just being in a huge studio and having the materials around me. And another thing into it, I have to say that Pristina especially forced me to think about my art because there are situations in Pristina that I can't fight. It's bigger, better, and much more interesting than any art that I will produce. So this is my impression here. Mësimit e para për Kosovën, zakonisht janë arkitektura që ka ndryshuar për vizitës në Ram që ka qenë. Që ka qenë para sa? 2010, in 2010, 11? Last visit? 11. 2019. Vjet, po, ka pas ndryshime. Mirë, po ka pas ndryshime të mëdha kanë arkitekturës. Tash që fillojmë përshtypje ndërtesat që janë bën mbi ndërtime. Sa që nuk janë drejta në vi. Mi po është një gjallëni e qytetit që këta e motivon më shumë kana e punës tina, sidomos Prishtina, që ka qenë një pirasave kryesore të karrierës të installacioneve. Nuk është politikan, me fjallë tina që mund me thonë që ka donë. Edhe besoj që ka me konë një për arsye Prishtina që ka me vazhdu me motivu si artist ka ona praktikës. Edhe ka me orë ma shpesh, mëse. Qa i kishku këti kaosit organizum, si që po e quajmë Prishtinën, një instalacion, për shumë diku në një park, në një shesh, diku. Qysh edhe nërë më falë? E, po thëmë, duke njohë Prishtinën me këtë kaosin, hajde po e quajmë të organizum. Qa i kishte shku një vepër e nirit, një instalacion e nirit? Diku, ku do qoftë? Ku ju kishte shtatë në tepër? Ku edhe qka? Se kish pasqyru këtë? The scene of chaotic city, as we are at the moment, right? How would you react as an installation, as a public art piece, to respond to the chaotic in the city? Theoretically or physically? Because physically, I think as we're talking about installation, what would you do to kind of respond to the surrounding? We know what we're going to do here. Yeah. Physically, if I could go into a public space in Pristina and work on it, I would put everything clean and tidy. So it will be the opposite. The opposite of what you see, in order that people will say where I am, actually what's going on with me. That's a good idea. Yeah. But I think that I will also, just as a dream, I would put also things upside down a little bit. If I could, which I can't, it's physically can't, it's not possible, but if I would be able to take a building and to put it upside down,
to hang it from a string and to say, look, people, think about the situation that you are right now. This will be a wonderful dream. Probably it will never happen. But Interesting. it's in my dream. Interesting. So idenë që kish mund të pas për një instalacion në vend publik, kish qenë format më të pastërta, në botë këndën që shihet pa rregullësi, për shembull. Mi pas anën tjetër që kish pas qef me realizu, është karat më vendose kundërta. Se e vendosëm në karrik të këtij me mrapsht, të vjerëm në kanal, atëherë për shkakun e situatë që po shumë përditshme. Edhe me këto instalacione me kriju më shumë pyetje pse s'është bërë dhe pse mu bë. Praktikisht. So that's ëndra tina. Po, faleminderit shumë që gjeti ku jeni pjesë e emisionit tonë. Ju urojmë shumë sukses në punën që bëni. Zotrini Ralla na ka nderuar me pjesëmarrjen e tij në Mëngjesin e Kosovës, por edhe me vizitën e tij në Kosovë. Edhe nëse ndër më i madh do të ishte që ta kemi një vepër të tij diku në hapësira publike. Sigurisht. Ose edhe këtu pianistë më ne dalim diku. Ndoshta na dëgjojnë edhe nga komuna mund t'ja bëjnë një ofertë. Faleminderit shumë. E nëse ndërruar shikues tani nga studio programit të mëngjesit, shkputemi me marketing, por të rikthyer më pas për të ndjekur edhe materiale tjera, lidhje tjera direkte që kemi.